Mao Zedong është konsideruar si lider i komunizmi i ashpër që ka jetuar ndonjëherë bazuar në numrin e viktimave për të cilat ai ishte përgjegjës. Që nga viti 1954, Mao Zedong ishte lider i Republikës Popullore të Kinës, të cilin ai e drejtoi duke përdorur një sistem politik komunist ekstremist. Mao Zedong ishte i arsimuar, dhe në fakt, puna e tij e parë ishte e një drejtori në shkollën fillore Lin Changsha në vitin 1920, deri kur në vitin 1921, ai mori pjesë në Kongresin e parë të komunistëve. Komunizmi u prezantua pas luftës civile kineze të vitit 1949, kur Partia Politike Komuniste udhëhoqi qeverinë bazuar në atë që populli i Kinës në atë kohë donte. Duke parë se sa mirë po reformoi Bashkimi Sovjetik në një qeveri komuniste pas luftës së dytë botërore, popullësia e Kinës, për shkak të popullsisë së saj masive, gjithashtu donte të ndiqte të njëjtin sistem politik pa e ditur anën e errët të komunizmit. Megjithatë, Mao Zedong u njoh me komunizmin shumë vite përpara revolucionit. Puna me përfaqësues nga Moska për të krijuar partinë e parë politike komuniste në Kinë bëri që ai të krijonte shumë lidhje brenda Bashkimit Sovjetik. Fillimisht ai ishte më interesuar për një regjim marksist, derisa filloi të takohej me Stalinin. Ajo që dua të them me efikasitet është përdorimi frikës për të kontrolluar një popullsi të tërë dhe për t'i bërë ata të punojnë për asgjë. Por Mao Zedong e çoi atë në një ekstrem tjetër në krahasim me mizoritë bëra nga Stalini. Stalini vrau qëllimisht nga 6 deri në 9 milion qytetarë sovjetik, shumica e të cilëve vdisni nga lodhja për shkak të punës intensive. Ashtu si brenda të gjitha kombeve që u përpoqën të përdornin një sistem komunist, në shikim të parë dukej shumë premtues. Duke punuar së bashku, ata zbuluan skemën e vërtet pas një stili komunizmi Stalin apo edhe Mao Zedong, i cili nuk u zbatua kur për popullin, por për vetë udhëheqësit. Nuk ka dyshim se komunizmi kishte bërë gjëra të mëdha për Republikën Popullore të Kinës në një afat të gjatë, por në mënyrë të pashmangshme rreth 70 milion viktima. Shkaku i shumicës së viktimave ishte për shkak të punës intensive, por shumë njerëz u vranë gjithashtu për krime, duke mos besuar në komunizëm ose thjesht duke mos treguar mirënjohje ndaj Mao Zedongut. Sistemi komunist Zedong është forma përfundimtare e komunizmit që është imponuar publikut, duke mos marrë parasysh korenë e veriut, jo vetëm bazuar në dëmin që ka shkaktuar popullit të Kinës, por nga rregullat ekstreme të qeverisë, disa prej të cilave edhe sot e kësaj dite respektohen. Ju mund të mendoni se njerëzit nuk po vriten në Kinë, por sistemi komunist brenda Kinës së sotme ende ka efekt te klasa e ulët shoqërore. Por lloji i regjimit komunist nga Mao Zedongi ishte krejt i ndryshëm, ajsa historianët e quajtën Maoizëm. Dallimi filozofik midis Maoizmit dhe Marksizëm-Leninizmit tradicional është se klasa e ulët punëtore është pararoj revolucionare në shoqëritë para industriale sesa në proletariat. Në një formë të thjeshtuar, fokusi ishte ngritja e ekonomisë së vendit sa më shumë që të ishte e mundur, duke mos marrë parasysh popullsinë apo cilësinë e jetës. Pas ndarjes kino-sovjetike të viteve 1960, Zedong u përqendrua në zhvillimin e sistemit komunist, bazuar në atë që i nevojitej Kinës në sytë e tij, në vend të qasjes marksizëm-leninizëm nga Stalini dhe të zbatuar në periudhën e ershme të Kinës komuniste. Por si vdiqën 78 milion njerëz në nësundimin e Mao Zedong? Në një libër të titulluar Tombstone, në vitin 1958-1962, i shkruar nga profesori Yang Yisheng, mund të kemi një shpjegim shumë të detajuar se si rreth 36 milion njerëz vdiqën nga uria. Zedong donte të riste ekonominë e Kinës sa më shpejt që të ishte e mundur. Kjo nënkuptonte eksportimin e shumicës së ushqimit të prodhuar nga Kina, duke i lënë njerëzit pa ngrënë pasi gjithë ushqimi eksportohej për fitim. Historianët kineze ende e përshkruajnë këtë si tre vite fatkeqësi natyrore, siç përmendet në libër nga ata që mbështesin komunizmin. Vetëm në vitin 1962, Zedong kuptoi se po humbte pjesën më të madhe të fuqisë punëtore dhe kjo në afat të gjatë nuk ishte fitim prurse për ekonominë e Kinës. Nga ana tjetër, mos mendoni se njerëzit pagueshin shumë për punë të rënda ose për çfarëdo lloj pune. Situata ishte aq e keqe, sa njerëzit hanin ku fomat e të tjerëve që kishin vdekur së fundmi nga uria. Ka shumë libra që flasin për urinë e madhe kineze dhe tmerret e jetuara në atë periudhë.
Pjesa tjetër e rreth 42 milion njerëzve vdiqën nga puna intensive, ose thjesht u ekzekutuan për mos respektimin e rregullave strikte nga regjimi i Zedong. Edhe sot, ende vazhdon një debat i madh midis historianëve për mënyrën se si kanë vdekur këta 78 milion njerëz, por besohet se shumica e tyre vdiqën ose nga uria ose nga puna intensive.